Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Falemderimet dhe lavdrimet i takojmë vetëm Allahu Gjelle Gjelaluhu, atë e falemderojmë dhe vetëm për ti falje dhe ndim kërkojmë, ndërsa salavatet e për zemërta qofshin bi të dërguarin e ti Muhammedin aleyhi salatu ve selam, familjen e ti, shokët e ti dhe mbi të gjithë ju besimtar muslima. Do të fillojmë ligjëratën tonë me një thënje të një dietari të madh, një dietari të bashkohor, doktor Yusuf el-Kardawit, i cili thot, të rinjt kanë nevojë për një autoritet, të rinjt kanë nevojë për një model. Mirë po, a mund të gjejë një model të duhur në shtëpinë e tij? A mund të gjejë një model të duhur në shkollë e në shoqëri? Dietari me këtë fjalë, ngre një dilemë shumë të madhe. Pjesa e parë është nevoja e të rinjve, nevoja e të rinjve musliman për një autoritet, për një model të cilin duhet të ndjekin. Nërsa pjesa e ditë shtron dilemën se këtë autoritet, i riu, a mund të gjej këtë model në shtëpinë e tij, a mund të gjej në familjen e tij, a mund të gjej në shkollën e tij, a mund të gjej në shoqërinë e tij. Dietë nga natyra e njeriut është që ai gjithmonë ka nevojë që të ndjekë një model. Dhe këtë më së tepërmi e vrejmë tek fëmia i vogël, i cili gjithmonë kërkon që të ketë modelin e tij. Dhe nëse këtë model nuk mund, nuk arrin ta gjejë në shtëpinë e tij, e kërkon jashtë shtëpisë së tij. Shembull më të bukur për këtë, shembull më të mirë kemi fëmijën e vogël, djaloshin e vogull i cili u zgjua nga gjumi, nga shtrati i tij dhe kaloi për të shtrati i babait të tij që të flej për gdhelur nga duart e babait të tij. Mirpo u befasua kur nuk e pa prindin e tij, nuk e pa babain e tij në shtrat. Dhe filloi ta kërkojë nëpër dhomat e shtëpisë. Në dhomën në skaj atje do dëgjonte zërin e babait të tij, zërin vajtues i cili ishte duke lexuar Kur'an. U ofrua djalin në atë dhomë pa mos e vretur prindi i tij. Dhe pa babain i tij i cili ishte duke fal namaz, lexonte Kur'an dhe sytë e tij pikonin lot. I pa faqet e babait të tij të vizatuara nga loti. Kjo fotografi u regjistrua në kokën e këtij djaloshi dhe u largua pa mos e vret babai i tij, u largua në shtratin e tij. Dhe në momenti kur ky fëmiu rrit, ky djalosh arriti moshën e pjekurisë. Çdo herë që u ballafaqonte me ndalesat, çdo herë që u ballafaqonte me haramet, ju kujtonte fotografia e babait të tij, lotët e babait të tij, dhe kjo ishte arsia pse u largonte nga gjunat, sepse ai moj kishte një model, ai e kishte një shembull, dhe shembulli ishte babai i tij i cili lotonte në namaz, dhe ai e dinte se më veprat e ndaluara, haramet e largojnë nga kim model. Mirpo Yusuf el-Kardawi këtu e parashtron pyetjen. Sa shtëpia i kemi ne sot, apo sa të ri i kemi që mund të gjejnë modelin në shtëpinë e tyre? Sa të ri i kemi, apo sa fëmijë i kemi që mund të marrin si shembull, si personalitet, si model prindin e tyre? Apo sa mësues i kemi që nxënësit e tyre i marrin si shembull? Apo sa profesora nëpër universiteti i kemi që janë shembull, model, autoritet, që studentët mundohen të bëhen si ta? Kjo është një problem, kjo është një dilemë të cilën duhet t'ja parashtrojmë në shoqërisë tonë. Se sa kemi modele, sa kemi autoritete, duke filluar nga familja, nga shtëpia brenda, shkolla, shoqëria, rrethi, ku na jetojmë. Pra na mungojnë personalitetet, na mungojnë modelet të cilët duhet t'i ndjekim. Dhe kretë kjo ndodhë, nga arsia se ne kemi harruar personalitetin më të bukur, e kemi harruar personalitetin më të madh, e kemi harruar modelin më të mirë të një muslimani. Këtë na e tregon Allahu Xhaleshanuhu, dhe sikur e kemi harruar edhe këtë ajet kuranor, ku Allahu Xhalla Xhelaluhu thot, audhu billahi minash shaitani rajim, bismillahirrahmanirrahim, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allaha wal yawmal akhir. Ju e kishi shembullin më të bukur, shembullin më të mirë tek i dërguari i Allahut. Pra ne e kemi shembullin më të mirë.
shembullin të cilin të gjithë bota ja kanë lakmi të kesin një personalitet të mirë. Dhe ti si musliman e ke e këtë, Allahu Gjeleshanu thotë se ti e kishe shembullin më të bukur, shemb modelin më të mirë, në të dërguarin Allahut në Muhammedin alayhi salatu wassalam. Dhe është interesante se Allahu Gjeleshanu edhe shpresën në Allahu Gjeleshanu dhe në ditën e gjikimit, limen kane jërgjullahe wal jaume l'akhir, për ata i cili shpreson në Allahun dhe në ditën e gjikimit, e ka kushtëzuar që ta ndjekish Muhammedin a.s. Për ata i cili shpreson në Allahun Gjeleshanu, në mshirën Allahun Gjeleshanu, për ata i cili shpreson në ditën e gjikimit, për ata i cili beson dhe shpreson në botën e amshueshme, dhe shpreson që të hyjë në xhennet, Allahun Gjeleshanu e ka lidh, e ka kushtëzuar me ndjekjen e modelit, me ndjekjen e personalitetit të Muhammedit alayhi salatu wassalam. Pra ne si musliman e kemi haruar modelin krijesor. E kemi në jetën tonë ne shembull Muhammedin alayhi salatu wassalam. A mundohemi ne ta njohim dhe ta praktikojmë sirën e Muhammedit alayhi salatu wassalam, sunetin e Muhammedit alayhi salatu wassalam? Mirë po, për ta ndjek dikënd, për ta pasi model, për ta pasi autoritet, për ta pasi shembull në jetën tënde, pa dyshim që meriton që ajtë më spari ta njohësh ato. Se nuk mund ta kesh një model, nuk mund ta morë si personalitet dikënd qka ti nuk e nje. Pra duhet ta njohësh mirë njëherë të dërguarin Allahu Gjeleshanu që ta morë shembull ato. Duhet ta dish biografinë e Muhammedit alayhi salatu wassalam. Duhet ta dish sunetin e të dërguarit të Allahut Muhammedit alayhi salatu wassalam. Sepse Muhammedi alayhi salatu wassalam i ngjason gjithësisë universit. Sa më shumë që arrim ta njohim gjithësinë, sa më shumë që këmbohu lumtime apo zbulime ndaj gjithësisë, e shohim se sa të vegjël jemi ne dhe sa e madhe është kjo gjithësi. I njëjtë edhe është edhe pejgamberi alayhi salatu wassalam. Sa më shumë që studion jetën e Muhammedit alayhi salatu wassalam, sa më shumë që bën hulumtime për ta njohur më mirë Muhammedin alayhi salatu wassalam, e kupton se sa i vogël je ti dhe sa i madh është personaliteti i Muhammedit alayhi salatu wassalam. Edhe pse dietarët kanë arritur shumë që të nxjerrin shembuj nga jeta e Muhammedit alayhi salatu wassalam, mirëpo gjithmonë ka hapësirë për të studiuar, gjithmonë ka hapësirë për të bëhur hulumtime edhe më tepër dhe për të nxjerrë edhe diçka të re nga jeta, vepra, sjelljet, fjalët e Muhammedit alayhi salatu wassalam. Mirë po tham, duhet të njohur mirë dhe të largon të gjitha dilemat të cilët i kemi ndaj pejgamberit alayhi salatu wassalam. Se shpesh Muhammedi alayhi salatu wassalam shpjegohet si një njeri me fuqi mbinatyrore apo si diçka çka ka një fuqi mbinatyrore dhe është larg natyrës së njerëzit. Mirë, po pa dyshim se kjo është gabim. Është gabim të mendojë muslimani në këtë mënyrë. Muhammedi alayhi salatu wassalam ishte njeri si të gjithë ne. Sepse sikur të kishte këtë fuqi mbinatyrore, Muhammedi alayhi salatu wassalam nuk do t'i posonte lëndimet që i posojnë në Taif. Do t'u largohej lëndimeve që i posojnë në Uhud. Do t'u largohej sëmundjeve, do t'u largohej helmimit, sihrit që u shpoi pejgamberit alayhi salatu wassalam. Të gjitha këto dëshmojnë se ai ishte njeri si të gjithë ne. Ajo çka e dallon Muhammedin alayhi salatu wassalam nga ne është kumtimi apo vet pranimi i shpathjes. Ajo që e dallon Muhammedin alayhi salatu wassalam është takimi me Xhibrilin alayhi salatu wassalam, është takimi me Allahun xhaleshanuhu në mira. Ajo çka e dallon pejgamberin alayhi salatu wassalam është akhlaku i tij, morali i tij i cili ishte Kur'ani. Mirpo, përsëri ai ngelet njeri. Dhe ajo ballafaqua me të gjithë problemet të cilët u balafaquan edhe muslimanët, shokët të ti sahabët. Bile edhe më të rënda, më të vështira. Muhammedi a.s. e pranoj shpaljen në Hira. Mirë po aju u këthije në Meke, u këthije tek njerëzit, u këthije në mesin e njerëzve, dhe u balafaquan me të gjithët problemet që u balafaquoshin ata. Këto e bëjnë që të netë në kuptojnë se Muhammedi a.s. por posë që ishte pejgamber, a ishte një njeri, dhe veprat e pejgamberit a.s. Pa dishim që mund të merën shembul në jetën tonë dhe t'i praktikojmë edhe ne të njëjtat, se balafaqohemi me të njëjtat problemet të cilët është balafaqua Muhammedi alayhi salatu wassalam. Duhet pasur parasysh se për posë që ishte pejgamber, Muhammedi alayhi salatu wassalam ishte edhe një prind, ishte edhe një familjar, ishte një burr shtetasi.
Muhamedi alayhi salatu wasalam ishte një mik, ishte një shok. Dhe mu këtu duhet të marrim shembull nga jeta e Muhamedit alayhi salatu wasalam. Muhamedi alayhi salatu wasalam ishte vule e të gjithë pejgamberëve. Kjo na jep të kuptojmë se të gjithë pejgamberët, shpatat të gjithë pejgamberëve i kanë Muhamedin alayhi salatu wasalam. Në Muhamedin alayhi salatu wasalam e ke Ibrahimin alayhi salatu wasalam. Në Muhamedin alayhi salatu wasalam e ke Yusufin alayhi salatu wasalam. E ke Isaun, e ke Musaun. I ke të gjithë pejgamberët në Muhamedin alayhi salatu wasalam. Për atë Allahu xhalla shanuhu të thot: "Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana." Ju e kishi shembullin më të mirë, shembullin më të bukur tek i dërguari Allahut Muhamedi alayhi salatu wasalam. Pra le ta ndjekim këtë shembull. Të shohim Muhamedin alayhi salatu wasalam, të ndjekim atë, sepse ai ishte një printi shumë i shkëlqyer. Ishte një gjysh shumë i mirë. Ishte një familjar shumë i mirë, ishte shumë i sjellshëm me fëmijët, ishte shumë i mëshirshëm ndaj fëmijëve. Muhamedi alayhi salatu wasalam i puthte fëmijët e tij çdo ditë. Muhamedi alayhi salatu wasalam loste me nivrat e tij. Dhe kur pejgamberi alayhi salatu wasalam me të gjitha atë mision, me të gjitha atë bartë të cilët e mbarte në vete, me të gjitha ato angazhime për ta kumtuar shpalljen tek njerëzit, gjente kohë që të luajë me fëmijët e tyre, gjente kohë që të përgdhel nipat e tij. Nuk mund të arsjetohemi ne sot se jemi shumë të zënë, jemi shumë të angazhuar dhe nuk kemi kohë që të merrim me familjen tonë. Kur pejgamberi alayhi salatu wasalam ndante kohë për nipërat e tij, kur pejgamberi alayhi salatu wasalam ndante kohë për vajzën e tij Fatime radhiyallahu anha. Padishim që edhe ne duhet të ndajmë kohë për fëmijët tanë. Mjafton që të përkujtojmë momentin kur pejgamberi alayhi salatu wasalam ishte duke e falë namazin e sabahit dhe në rekatin e parë lexoi 60 ajete. Ndërsa në rekatin e dytë vetëm një ajet të shkurtër. Kur e kritën namazin e pjetën, pse ja Resulullah? Në rekatin e parë, në namazin e sabahit lexove 60 ajete, ndërsa në rekatin e dytë vetëm një ajet të shkurtër. Pejgamberi alayhi salatu wasalam u tha se dëgjova të qajturën e një fëmije dhe e shpejtova namazin që ta kryej sa më shpejt që mos shqetësohet nëna e këtij fëmije. Tash mjafton që ta përkujtojmë këtë moment. Pejgamberi alayhi salatu wassalam e shpejton namazin e tij që ta kryej sa më shpejt sepse dëgjon zërin e një fëmije duke qajt dhe ka dert që mos shqetësohet nëna e tij. Mirpo ne a kemi dert se sa shqetësohen nëna tona sot? Vritën fëmijët dhe askush nuk e bën dert se si ndjehen nënat e atyre fëmijëve. Kemi fëmijë të smur që askush nuk kujdeset për ta dhe aspak nuk e kemi dert se si ndjehen apo a shqetësohen nënat e atyre fëmijëve. Nësa Muhamedi alayhi salatu wassalam vetëm për të qajturën një fëmije e shpejtoi namazin, në ajetin e parë kishte lexuar 60 ajete, në të dytin lexoi vetëm një ajet të shkurtur që mos shqetësohet nëna e atij fëmije. Pra le ta marrim shembull Muhamedit alayhi salatu wasalam në raportet që kemi me fëmijët tanë, në raportet që kemi me fëmijët tjerë, në respektin apo në kujdesin që duhet pasur ndaj ndjenjave të nënave. Pejgamberi alayhi salatu wasalam kishte kujdes që mos shqetësohet një nënë. Ndërsa ne sikur e kemi harruar këtë se si ndjehen nënat e fëmijëve. Pra duhet të kemi kujdes, le ta marrim shembull Muhamedit alayhi salatu wasalam në raportet tona familjare. Le ta marrim shembull Muhamedit alayhi salatu wasalam në raportet që kishte me farefisin. Dhe shpesh na ka urdhëruar që ne duhet patjetër të kemi raporte të mira me fisin, patjetër duhet të kemi raporte të mira me miqtë tanë, sepse pejgamberi alayhi salatu wasalam ishte një mik shumë i mirë. Ebu Bekri ishte radhiyallahu anhu ishte shoku më i ngushtë i pejgamberit alayhi salatu wasalam edhe para shpalljes. Dhe asnjëherë nuk ka pa një sjellje të keqe tek pejgamberi alayhi salatu wasalam. Ishte një mik i mirë. Muhamedi alayhi salatu wasalam ishte shumë i sjellshëm ndaj shokëve të tij. Muhamedi alayhi salatu wasalam ishte i mëshirshëm ndaj fëmijëve. Muhamedi alayhi salatu wasalam na porosit dhe thot: "Nuk më ka besuar mua askush derisa fleni i ngopur në sa kuqishia e tij është i urritur." Muhamedi alayhi salatu wasalam tregoi kujdes të veçantë ndaj skamnorëve. Dhe na porositi dhe besimin tonë lidhi me këtë, se nuk më ka besuar mua plotësisht.
Se të më thënë, nuk e kënë djekë për nga mberin a.s. nëse ti fleni ngopur në tësa kujshia jëtë fleni ju rritur dhe ti e din ato. Se e përcakton për nga mberin a.s. dhe thot, a i e din ato. Sa kemi ne njërës, familjar, kujshi, bashkëshatar, bashkëqytetar, të cilët i dim se i ze gjumit u rritur, dërsa ne flejmë të ngopur. Dërsa pejgamberi a.s. thotë se nuk më ka besuar mua, a i cili flen i ngopur, dërsa kujshia i ti flen i urritur dhe a i edin këtë. Le të ndjekim pejgamberin a.s. edhe në raportet familjare, ku pejgamberi a.s. na porosit dhe na thotë se më i miri për jush është a i cili është më i kujdesshëm, është më i miri për familjen e ti. Dërsa unë, thotë pejgamberi a.s. jem më i miri në familjen time. A e ke menduar ndo njëherë se qëfar pozite ke ti të familja jote? A je i mirë për ta? A je një shembul për ata që ata të të ndjekin ti? Pra ndjekë për nga mberin a.s. në veprat e ti, që edhe ti të jesh një familj, një model, një personalitet, një shembul të cilin do të ndjekin familja jote, të cilin do të ndjekin familjë tuaj, një shembul në shoqërinë tënde, në shembul në raportet me jo muslimanët, pasi pejgamberi a.s. kemi shumë raste që ka pas një raport bukur të mirë, edhe me jo muslimanët, dhe kjo është një ndër arsyet më kryesore që ata e pranonin islamin. A mund ti të bësh që me veprat tuaja, dikush të pranoj fena Allahu Gjallu Gjallu Ho? A mund të bësh ti me veprat tuaj shembul që të lësh një përshtypje të bukur për islamin të kjo muslimanët? Pra ndjeke Muhammedin alayhis salatu wassalam, sepse ti e kishe shembullin më të mirë. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Ju e kishi shembullin më të bukur tek i dërguari i Allahut. Limen kana yarjullahu wal yawmal akhir. Për ato që shpreson në Allahun dhe në ditën e gjikimit. Pra elusim Allahun xhalla shanuhu që në këto ditë të shenjta të muajit të Ramazanit, në këto ditë të begatisë të studiojmë, të hulumtojmë, të lexojmë rreth biografisë së pejgamberit alayhi salatu wasalam, rreth sirrës së pejgamberit alayhi salatu wasalam dhe të mundohemi që sa më tepër të ndjekim sunetin e të dërguarit të Allahut xhalla xjalaluhu. Allahu u mëshiroft, Allahu u falë.